Prej 2 vitesh, ambasada amerikane në Tiranë nuk ka një ambasador në krye të saj. Në qershor të vitit 2023, Yuri Kim u largua nga Shqipëria dhe që prej asaj kohe ka pasur vetëm të dërguar të posaçëm. Gjatë kohës që Biden ishte president, ai nominoi për këtë post David J. Kostelancik, por kandidatura e tij u zvarrit derisa u dogj. Ai doli para Senatit, por emri nuk arriti të hidhej për votim, që në verën e 2023-shit politika shqiptare ka hedhur valle, pasi të gjithë e dimë rëndësinë e ambasadës së SBA, të gjithë vinin në rresht përpara ambasadores Yuri Kim apo para ardhësve të saj. Momentalisht, nuk ka asnjë sinjal nga Washingtoni për emërimin e ambasadorit të ri, edhe pse Trump ka emëruar diplomatë në shumë vende. Ai ka paralajmëruar një politik të re në fushën e jashtme. Ndërkohë, gjatë kësaj jave, ambasada e SBA ka lëshuar disa mesazhe të koduara, të cilat kanë vënë në alarm politikën shqiptare, që nga urimi për zgjedhjet ku nuk u përmend as Rama dhe as akuzat e opozitës, deri te deklarata e zëvendës sekretarit të shtetit Christopher Landau në Asamblenë Parlamentare të NATO-s. Mesazhi i këtij të fundit duket se ishte një goditje e fortë për Ramën, ashtu edhe për Berishën dhe ata që kanë gjithë jetën në politik dhe e mbajnë peng këtë vend. Ambasada duket se po lajmëron se atyre i është sosur durimi, si me të majtët ashtu edhe me të djathtët. Duke parë këto reagime, sinjalet janë që Washingtoni do të sjellë një ambasador që nuk do të tolerojë askënd. Nëse kthehemi pak vite pas, Yuri Kim ishte një ambasador e ardhur në Tiranë me firmën e Donald Trump. Më 28 qershor 2019, Trump propozoi Kim për ambasadore në vendin tonë. Procedurat zgjatën dhe ajo erdhi në Tiranë në janar të vitit 2020, pra në vitin e fundit të administratës së Trump. Të gjithë dimë se çfarë bëri Kim. Ajo u kthye në armiken më të madhe të Sali Berishës, fal presionit të saj. Ai u shpalli pa dëshiruar në SBA dhe u përjashtua nga grupi parlamentar i PD. Po ashtu në shumë raste ishte shumë e ashpër me Edi Ramën. Të gjithë mezi e pritën largimin e saj. Atëherë këtë do të sjell Trump, se mos kush e di u ngrin fare buzëqeshjet të korruptuarve tan me të zgjedhurin e tij.